Biznesi i vogël me xhiro deri në 14 milion lek do të jetë i përjashtuar nga taksa deri në vitin 2029. Kështu u shpreh kryeministri Edi Rama në konferencë, teksa ka prezantuar disa nga detajet e tjera të programit Shqipëria 2030. Kreu i qeverisë tha se përjashtimi i kësaj kategorie nga pagimi i tatimit mbi fitimin dhe i TVSH-s do të shërbejë si filtr për të formalizuar edhe bizneset e mëdha. Sipas Ramës, biznesi i vogël gjithmonë është përdorur nga biznesi i madh për të bërë evazion fiskal. Në këtë sesion parlamentar do të rishikojmë paketën fiskale për biznesin e vogël, duke i hequr tatim fitimin biznesit vogël dhe jo për fushat me fjalë, por me ligj. Biznesi vogël nuk do jetë bë si ato kutit kineze apo kukullat ruse, që hap një deri tjetër, hap një deri tjetër, hap një deri tjetër, si duke u përdorur nga biznesi madh, por do të jetë filtri për të parë gjithë lëvizjet e biznesit madh. Ndërkohë që është vendosur përfundimisht miratimi në këtë sesion parlamentar për heqjen e tatimit të mbi fitimin, për të vëshën masat ende nuk janë konkretizuar. Kreu i qeverisë tha se mundësit janë të mëdha për ta hequr edhe këtë taks, por që në vazhdim do të saktësohet se deri në çfarë fashë nuk do të paguajnë. Tani me këtë rezultat të dieshëm, mund t'ju them të gjithë atyre që merren me biznes të vogël, që është e sigurt që ne do t'ju heqim edhe të vëshën. Afatet do t'i konfirmojmë më tutje, dhe limitin do t'a konfirmojmë më tutje, në deri në çfarë shkallë, në kuptimin deri në cilën nivel xhiroje, por qëllimi është që për disa vite minimalisht, në mos për deri në 2029, ata të mos kenë as tatim fitimi, as të vëshën. Dhe kjo të bëhet me ligj në parlament, jo në programin elektoral me shkrim. Me këtë fakt, Rama la të hapur mundësin për të rritur pragun e TVSH-s për bizneset nga 2 milion lek që është aktualisht të shkojë më lartë. Kryeministri i theksoi se do të ngrihet një sistem i ri që do të monitoroj bizneset e vogla, ato do të jenë pjesë edhe e fiskalizimit. Sigurisht që heqja e taksës, e tatim fitimit dhe TVSH-s komplet nga shpatullat e biznesit vogël nuk do të thotë nxjerrje e biznesit vogël nga sistemi. Do të thotë riajustimi i sistemit dhe detyrimi i biznesit vogël për të qenë rrjeti më i madh dhe më i besueshëm i inspektorëve në thonjzat të shtetit në raport me biznesin e madh. Kjo do të shoqërohet me një sistem i cili nuk përjashton absolutisht fiskalizimin biznes. Sa i përket planit Shqipëria 2030, kreu i qeverisë deklaroi se do të bëhet publik së shpejti dhe që do të jetë gjithë përfshirës e do të ndihmojë në rimëkëmbjen e mëtejshme të ekonomisë.